pse nuk punon tashe 9 vite ortoponi në poliklinikën stomatologjike në Pej. Që sa është nevoja? Donacion kë? Nëse s'jam gabim, diku i pa një 8-9. Asnjë herë s'ka punu? Ja. Fatkeqësisht duhet me orientu ka sektori privat. A institucionet komunale kanë pas për obligim me gjetë mundësi, me shqyrtu mundësi, se si kishin mujtë me regulu atë qështja. Peja është një qendër e madhe, një komunë e madhe, popullata duhet shërbimet sakta. A ka lidhje puna në sektorin privat të drejtorit Loci me mos funksionimin e pajisjes stomatologjike? Unë jam pjesë e aksioner në një kabinet radiologjik. Do dhe shumë informacionet të tjera të premtën nga ora 20:20 në emisionin Udhve në RTK.